Klevis Ruça, e 20 vjeçari që humbi jetën në aksidentin tragjik në mbikalimin e Tegut, ishte një shkelës i përsëritur i rregullave të qarkullimit rrugor. Ai ishte gjobitur 5 herë brenda 5 muajve, ndërkohë që patentën e kishte marrë prej pak më shumë se një viti. Ndërkohë janë identifikuar edhe dy të reja që humbën jetën në makinën që po drejtohej nga 20 vjeçari. Pasagjerët, Sikela Proj, 23 vjeç dhe Erisilda Abedini, 22 vjeç, nuk mundën të mbijetonin plagëve të rënda që morën. Ruçi postonte edhe video në TikTok duke qarkulluar me makina luksi dhe shpejtësi deri në 270 km në orë. Në një video, 20 vjeçari shihet duke i dhënë makinës me një dorë dhe më pas me të dyja, me një shpejtësi 270 km në orë. Ai shkruante: "Mos u shqetëso kur i jap makinës me një dorë, shqetësohu kur i jap me të dyja." Aksidenti u regjistrua ditën e dieshme rreth orës 17:40 minuta. Mjeti tip Audi me targa AB08MJ po udhtonte me shpejtësi mbi limitet e lejuara në një nga zonat e Shkozës, në drejtim të rreth rrotullimit të Tegut. Drejtuesi i mjetit Audi, 20 vjeçari Klevis Ruça, në tentativë për të hyrë në rreth rrotullim, ka humbur drejtimin, duke goditur barierën anësore dhe duke tejkaluar tepërtej atë për të përfunduar në nënkalim. Audi fluturoi për disa metra në ajër dhe goditi bordurën që ndan dy karrexhatat në senset e aksit Tiranë-Elbasan. Nga forcat e goditjes, mjeti doli në krahun tjetër dhe përplasi mjetin Honda që udhtonte familja Kurti. Në mjetin Audi, pasagjerja përpara ka ndëruar jetë menjëherë pas aksidentit, ndërsa vajza tjetër fillimisht është vlerësuar me shenja jete, por nuk ka arritur të mbijetojë plagëve. Ndërkohë, drejtuesi i mjetit Audi, Klevis Ruça, 20 vjeç, vdiq disa orë më vonë në spital. Nga krahu tjetër, familja Kurti, e cila po i drejtohej Elbasanit, me drejtues Qemal Kurti, 60 vjeç, dhe dy pasagjerë, përfundua në spital me lëndime të lehta jashtë rrezikut për jetën.